Jemi sërish bashkë në studio, në pjesën e fundit të këtij transmetimi të drejtë për drejtë, për të vazhduar me një pjesë dhe me një temë shumë interesante. Në fakt do të fokusohemi tek adoleshentët, kryesisht tek vajzat, duke qenë se ndoshta në këtë periudhë, në këtë moshë fillon edhe dëshira për të kujdesur pak më shumë për veten, pse jo, duke parë edhe modelet që her pasere në shfaqen, pse jo në ekran, por edhe në mënyra të ndryshme, ne mundohemi ato mundohen të imitojmë, kryesisht në look, në pamje, duke bërë modelet çuditsh me flokësh, duke e qur vetua, duke lyer flokët, duke e tepruar ndoshta edhe me grim, kështu që do fokusohemi në këtë pjesë, në pamjen e jashtme të vajzave adoleshente dhe në dëshirat që ato kanë, dhe që ja shprehin kryesisht parukjereve dhe estetisteve ku shkojnë. Kështu që unë dua t'ju prezantoj me dy të ftuarat që janë mua në studio, duke nisur me zonjën Asie Koprencka, pedagoge në Marin Barleti dhe psikologe gjithashtu. Mirëseerdhët. Dhe ftuara e dytë për sot është Eva Dibra, makeup artist. Mirëseerdhë Eva. Mirëseerdhë. Do të ja tani nisnim bashkë për të kuptuar pak më shumë. Tani unë bëra gabim që thash kryesisht nga vajzat, ëh, sepse kam përshtypjen apo vetë djem fillon të shira. Edhe të djem është, po më shumë te vajzat më shumë te vajzat. Më herët. Fillon më herët te vajzat? Më herët, pak më herët. Në moshën kryesisht ka një moshë që 12 vjeçë, 10 vjeçë, tash ti edhe pos bret, nuk ka kufi të ndar, në literaturë gjen ka ndryshuar brezat, është vërtet. Megjithatë, tani që po kthehem edhe un pas vite në kohë që në moshë fare të vogël fillojnë dëshirat për të veshur takat e mamit, fustanin e mamit, të garderobën, të zgaravitesh nga takme. Domethënë dëshirat për të imituar më të diturat, e më të dashur, është gjithmonë prezente tek vajzat. Gjithmonë, po, është vërtet. Megjithatë, në adoleshencë duhet të filloj pak një kujdes i veçantë nga ana e prindërve. Sepse adoleshenca është mosha e ndryshimeve shumë të mëdha, e ndryshimeve të vrrullshme që ndodhin në organizmin si të vajzave ashtu edhe të djemve. Ata kanë dëshirë të provojnë gjithçka, ata kanë dëshirë të afirmohen, ata kanë ëndrat e tyre, gjithmonë kanë modele. Sigurisht, kur modelet e tyre janë pozitive, atëre jemi në rrugë të mbarë, por ju gjithmonë shoqëria i ofron këto modele, sepse burimet e informacionit janë shumë të mëdha, nuk është vetëm mami në shtëpi, nuk është vetëm motra, nuk është vetëm tezja, nuk është vetëm gjyshja. Modele janë dhe aktoret në për filma, janë në për videoklipe këngëtaret, idhujt e tyre të muzikës. Kështu që informacioni që marrin ato është shumë i vullshëm. Ndryshimet që ndodhin në organizmin e tyre janë shumë të mëdha, kërkojnë pavarësi. Do të thënë, kur vjen puna për të drejtat e tyre, ata e konsiderojnë veten plotësisht të rritur. Kurse kur i kërkojmë një detyrë, nga unë e kërkoni këtë? Unë jam e vogël, ku bëra unë që të bëj punë të shtëpisë, pra, që të bëj gjë? Kemi një të vogël dhe një të rritur në të njëjtën kohë. Kontradikt këtu midis dëshirave, të drejtave të tyre dhe detyrimeve. Meqense po, jo, ndjesë ju ndërpres, sepse do doja ta hidhja pak tek Eva bisedën, sepse ju përmendët këngëtarët dhe kam përshtypjen kush e di se sa herë të është përmendur Rihanna në sallonin tënd. Rihanna, mund të them nga vajza Ana Montana. Në maksimum, bashkas në vajzën e kam adoleshente pak a shumë. Edhe përjeton, e përjeton si nën. Por që Rihanna, të gjithë pothuajse të gjithë këngëtarët, fillojnë bëjnë hitet e tyre dhe duke marrë shkas është duan të imitojnë edhe në pamjen e tyre të jashtme. Vajzat në këtë moshë, pra, nuk po them 12, po 14, 15 vjeçare, vinë vetëm në sallon apo vinë shoqëruara nga prindrit? Nga mamaja, po them, se babai besoj se i sjell. 14-15 vjeçaret vinë vetë, pothuajse. Vinë vetë. Vinë vetë, ndërsa 12-13 vjeçaret vinë të shoqëruara nga mamat. Në të shumtën e rasteve 14 vjeçaret ndjehen të rritura, duke qenë që janë më kanë filluar adoleshencën pak më përpara se ne Anila, duhet të thon kjo. Dhe kështu që në moshën që i thonë ato klasën e 9, ato ndjehen të rritura, të përgjegjshme. Janë me flokë lyra, me flokë me veturat e hequra. Vërtet e ke në klasën e 9? Edhe më herët, edhe më herët. Që mos gaboja për atësin e fundit dhe pyta vajzën në orën e komunikimit dhe thash, mama, sa vajza ke? Klasa 9, apo? Klasa 9 është me flokë të lyra, me vetullat e hequra. Dërë të klasa 9, klasa 8 ishte më pak, klasa 7. Ato që janë më të shkatë, më të hedhura, e fillojnë në klasë të 5, në klasë të 6. Unë mendoj se është mungesa informacionit, Anila, kjo që është në që vajzat, është më shumë me që po fokusohemi të vajzat, kanë këto problemin duke i ngjarë gjithmonë një hiti. Sepse dhe neve kemi pas
Edhe një është normale, të kesh një idhull, të kesh modele të cilat i referohesh në rregull, po në klasën nuk e mendoja kaq herët, në fakt mendova si të gjithë. Në fakt Danila është vit i parë shkollë gjimnazit ton, kështu që është. Prap herët është. Prap herët, po po ta marrim llogaritjen dhe neve kemi pas ato dëshirat tona. Po jo kaq të nuk mund të them të shfrenuara, sepse ato i pëlqejnë. Po kaq të gjëra dhe kaq të thella nuk kanë qenë. Nuk kanë qenë. Jo, nuk kanë qenë. Por që për mua mund të them që është një gabim, edhe kjo krahasimi që bëjmë ne. Se në mund thjesht mund të them dhe këtë që ne jemi prindër jo të mirë për këtë adoleshencë, jo të përgatitur mirë. Po gjithmonë konflikti midis brezave ka ekzistuar edhe në kohën tonë, edhe ne me prindrit tanë, kemi menduar gjithmonë që në këtë pikë nuk po na kuptojnë, të nuk na lejojnë, dhe shumë herë kemi thënë nënës apo babait që e po ne nuk po jetojmë kohën tuaj, në kohën tuaj ishte ndryshe. Ky konflikt i brezave do të jetë mendoj unë vazhdimisht i pranishëm. Çështja është që si do modifikojmë ne sjelljet tona. Këtë doja të thoja. Pra ne nuk kemi pse gjykojmë, as para gjykojmë, as edhe një mosh, po ideja është se si duhet të përballet prindi përpara dëshirave që një adoleshente ka, përpara faktit që shkon vetëm në një salon dhe mund të kthehet në shtëpi edhe me një ngjyrë flokësh, krejtësisht ndryshe dhe ti nuk je fare në dieni që vajza jote do të të bënte këtë lloj ndryshimi. Në fakt un kam gati një vit, dy vite që po përgatis një si mund të them një artikull ose diçka, domethënë që të shkoj tek Ministria e Arsimit, të çoj një komitet kodin etikës. Për kodin etikës dhe t'jap falas, pas një lloj duke marrë shtysë dhe nga vajza ime, t'jap të paktën një orë ose dy orë në javë për adoleshentët në për shkollat 8-vjeçare, mënyrën se si ato të sillen, si ata të grimohen, pa dukur shëmtuar, pa hequr vetullat në mënyrën që të ngjajnë të rritura. Si të përdorin atë lapsin e duhur. Pra, ti mendon se këto ndërhyrjet e vogla që vajzat duan të bëjnë, le të fillojnë në këtë mosh, por me një lloj limiti, me një lloj kriteri, me një lloj informacioni. Sigurisht, sepse për shembull, nëse vajza e marrim, po marr shembull Erisin, ndoshta vajza nuk i pëlqen, por që ajo do shkonte një mbrëmje, ajo gjithmonë thonte, unë jam më shëmtuar, pavarësisht që mamin e kam parukjere, unë asnjëherë nuk jam e kuruar si shoqet e mia të tjera. Do të thotë që ishin me vajza të lyra, me rimel, me buskuq, me flokët e stiluara tek parukjeri, me onde, nuk di domethënë. Dhe këto gjërat fillonin që më herët. Dhe kështu që nëse unë i lejoj në një mënyrë, në një aktivitet, ato do ta bëjnë përsëri vet. Nëse prindja lejon një herë të kthehet në një rutinë normale të fëmijës, mendon të vajzës. Unë këtu ngul këmbë për kodin e etikës së shkollës. Fëmijët tan i kemi ne në dorë. Fëmijët tan i ka shoqëria në dorë. Fëmijët tan i ka shkolla shumë me mënyrën, me formën edukative të saj. Dhe pa një bashkëpunim të ngushtë të gjithë aktorëve, nuk mund të realizohet edukimi i fëmijës. Unë ngul këmbë te kodi i etikës së shkollës. Disa gjëra duhet të jenë të përcaktuara dhe të përcaktuara mirë. Jashtë ka kod shkolla, ka uniform edhe për personelin edukativ dhe jo, vazhdoj të ngulkëm tek roli i madh që ka shkolla, që vajza juaj për shembull të mos ndihet e trysnuar nga se nuk është e mirë dhe sepse ajo nuk i ka hequr vetullat, në një kohë kur jashtë nuk e kanë kaluar këtë fazë pak të vështirë, pak të zgjatur që po e kalojmë ne. Nuk e ka problem një vajzë edhe studente. Ne shohim studentet shqiptare. Në shkollë të mesme këto trukohen kështu siç thoni ju. Ato që kanë fatin edhe mundësinë edhe të shkojnë të shkollojnë jashtë, kur na kthehen, unë kur i takoj, i shikoj që janë më të thjeshta, shumë prej tyre dhe vetullat nuk i kanë të hequra, nuk bëjnë atë tualet që kanë bërë, dhe kur i pyesim, thonë, kështu sillen gjitha studentet atje dhe ne i përshtatemi ambientit. Pra, mua më duket sikur në një farë mënyre, kjo në këtë formë kaq të fortë, është dhe shprehje e krizës morale që po kalon shoqëria shqiptare sot. Sepse e krahasoj, më fal. Ja. Sigurisht ju jeni më në kontakt me dëshirat e tyre, sepse ato zvinë të më thonë mua aq hapur sa ju thon juve. Si ju thon syrin e dua kështu, vetullën e dua kështu, flokët me këtë ngjyrë, dhe ju jeni më në kontakt me atë pjesë që është si më e përparuar, më avanguardja në pjesën e shkollës dhe ju sigurisht do të shprehni këto. Nuk mund të them që jam plotësisht dakord sepse në Europë, në vendet që kam shkuar, kemi bërë seminare, kemi testuar, po të thuash që vajzat, domethënë, që ishin 12 vjeçë, 13 vjeçë, 14 vjeçë, 15 vjeçë që ishin adoleshente, ishin më shumë të grimuara sesa një vajzë që ishte 17 vjeçë, 18 vjeçë, dhe aq më shumë në fakultet.
Dhe të grimuara ku? Në rrugë, në shkollë? Në rrugë, në rrugë. Në rrugë ishin të grimuara. Në Itali, për shembull, vajzat adoleshente janë të grimuara. Dhe nuk do të thoja këtë që është vetëm pjesa e shkollës. Janë ato fazat e modeleve të çuditshme të flokëve. Është të rregullta. Sa që do të eksperimentoj të gjitha ato. Dhe unë për veten time jam në një dilemë shumë të madhe. Domethënë në momentet kur ata vinë me prindrit të shoqëruar në sallon, me kërkesat e nënës ti je detyruar t'ia bësh. Dhe do t'ia bëj normalisht. Dhe në qoftë se ajo do vi, të është 12 vjeç, 13 vjeç dhe thotë dua një gjysmë në kokës të rruar. Dhe pjesën tjetër. Anita, unë fatmirësisht nuk para kam të tilla raste. Okej, okay, po jo, e supozojmë që ka një lloj, meqense folën për kode, ka një lloj kode apo etike të punës tuaj. Pjesa e saj që mbul këmund që në shkolla duhet të vendoset më fal kodi etikës, por nuk është puna të shkruese në Shqipëri të gjitha gjërat e disa bukur shkruan. Ligjet që kemi ne duhet i kenë zili dhe vendet më të zhvilluara europiane. Ne nuk vuajmë nga fakti nëse i shkruajmë apo si shkruajmë. Ne i shkruajmë, po sa i respektojmë ato që ne shkruajmë dhe hedhim firmën vet. Sepse kur hartohet kodi etikës, në hartimin e kodit etikës së një shkolle, do të marrë pjesë prindrit, nxënësit, gjithë aktorët që janë aty në shkollë. Dhe të firmoset. Në fakt ne në shkolla ka rregulla dhe nëse ne do të kërkojmë që këto rregulla të respektojmë, unë të siguroj që numri atyre që do të vinë me kërkesat e çuditshme në një moshë kaq të vogël do të vijë duke u ulur. Në fakt ka ardhur duke u ulur, Anila, mua shumë duket. Po, është normale kjo. Ka ardhur duke u ulur. Tani nuk po shikon më vajza që mund të jenë deri, domethënë, janë 19 vjeçare dhe janë aq më shumë mund të thuash në 9 vjeçare publike që janë aq shumë të grimuara, jo absolutisht, sepse nuk e pranojnë në shkollë. Nuk kanë me flokë të rruar, me gjysmë kokë, me baluke të çuditshme. Ka qenë një pjesë më përpara. Unë mund të them që kanë filluar duke u rregulluar, sepse dhe neve prindër, adoleshentësh, kemi filluar të komunikojmë jashtëzakonisht shumë. Unë bëj një komunikim gati të përditshëm me vajzën time, domethënë vetëm pjesa e heqjes së vetullave, gjë që vajzësi duhet të ndinj gjë. Tani edhe ta lëm fëmijën të duket kaq shumë shëlluar, nuk mund ta lësh. Nuk mund ta lësh. Flasim për një vajzë 14 vjeçare. Ka një trendi aty, këtë quajmë fshatare, quajmë nare. Po prandaj prapo them. Te etiketojnë dhe kjo pson një presion psikologjik të cilin do ta ndjejë tjetër pastaj. Që ajo do një etik të përndiqej nga të ishte i diferencuar kaq shumë nga pjesa tjetër e pikërisht është roli i mësuesit, i edukatorit dhe i shkollës që me respektimin e kodit, me kërkesat për respektimin e kodit etikës, do të bëj që vajza juaj të mos ndjehet e trysnuar. Mësuesi ka për detyrë të shpjegoj ka dhe mësuesi si mund të thotë këtë gjë, por fal, fëmia yt para se të vi këtu tek unë, kështu i grimuar me këto flok, me këtë model, me këtë ngjyrë, ka dalë nga shtëpia, kështu që kam përshtypjen që nuk e pranon. Jo, nëse do respektohet kodi, nuk e pranon. Shkolla ka këto rregulla. Në shkollë, po edhe në përzyra jashtë, ka një rregullore fundi, duhet të jetë dy gishtë. Po, po, aq më tepër për të vegjël, se po flasim të trukuar në shkollë 9 vjeçare. Nëse është domosdoshme të respektohet kodi etikës. Nëse do të kërkohet respektimi i kodit etikës për kohën që ato janë në shkollë, nuk do të jenë kaq të forta sa janë sot këto probleme dhe të shfaqe. Në fakt, unë po kam ngul përsëri, domethënë, në përshkolla, me sa shikoj, domethënë vajzat që vinë nuk janë pra brenda orarit të mësimit, nuk janë të grimuara, nuk janë të grimuara, nuk janë të lyera me ose të krehura në mënyrë ekstravagante. Vajza ime nuk e hiq pistalecin ose tani tashmë që ka filluar 13 vjeç e i bën flokë të lëshuara. Normale është, dhe do të duket. Edhe ka nevojë të vlerësohet. Është shumë normal. Është shumë normale. Jemi në normalitet këtu. Jo pa qëllime kam nisur dhe kam menduar shumë herë projektin. Dhe më shumë është për mamat e vajzave. Po ja, na thuaj 2-3 këshilla për mamat e vajzave adoleshente. Çfarë duhet kanë parasysh? Dhe për vajzat pse jo? Pra, qoftë fi, qoftë deri ku duhet të luajnë. Pikë mamat është që mes të kish, po jo të të pruaj. Të kujtojnë se ato dikur kanë qenë të vogla. Të heqim atë shprehjen që kemi gjithmonë, unë s'jam lyer kurr. Unë s'jam mbajtur kurr. Dhe duhet të merren pak të rregullojnë estetikën e fëmijës së tyre gjithmonë brenda kornizave. Nuk jam dakord të jetë një vajzë 13 vjeçe, 14 vjeçe dhe të ketë vetullat e hequra pisk, flokët e lyera. Përplasemi gjatë gjithë kohës, fillimin e vitit shkollor, u përplasem me faktin që duhet i bëdhe unë flokët çatush. Më fal. Flokët e lyera. Dhe unë kam harxhuar mbi 3 javë. Do të thotë,
blerja e çantës së vitit të ri shkollor, tani ka shkuar tek lëria e tualetit. Po sepse kontakti par ajo ishte, neve kishim përpara se kontakti par, domethënë një ditë shkojnë, një ditë shkojnë pa uniformë në shkollë, se tani pothuajse gjithë shkollat kanë uniformat e tyre prokatse. Dhe një ditë shkojnë pa uniformë në shkollë, dita parë e shkollës. Dhe aty përkushtohen gjithë ajo sa i rritur, ajo si e bër, ajo sa ke ndryshuar, ajo si ke bër flokët. Atyre 3 muajve verë. Edhe ajo kush djali i klasës është rritur më shumë, sepse neve është dhe ky fakt i tjetër që ato për një shkak arrin të bëhen aq të bukura sepse dikush po dhe kjo pëlqim është normale, brenda normalitetit jemi normalitet, dhe këtu. Dhe këtu brenda normalitetit. Dhe neve nuk jemi përgatitur për këtë normalitet. Dhe më shumë është faji nënave, për mendimin tim, që duhet të kujdesen më shumë për vajzat e tyre, gjithmonë brenda normave. Në qoftë se do të dëshironte vajza të lyeshte, ok, mos të rëgojshin aq shumë të këshia sa unë. Ok, ti bëj mesazhe për tjerë, por që jo, bëj shaka, por që duhet të marrin për shembull, nëse një vajzë është 13 vjeçë, 14 vjeçë, do dalim me maman, mund të luajnë si me një rimel boqell. Të lehtë, vajzëror, një shkëlqyes buzësh, që ajo të ndihet e kuruar. Pra. Kjo, vetëm kaq duan, sepse në momentin që ne i themi gjatë gjithë kohës që jo, s'ke për të bërë, se kalojmë në ekstreme, ato fillojnë dhe i bëjnë të kundërtën në momentin që ikin nga largesa e prindrit, ata e bëjnë të kundërtën. Më thënë jemi para faktit, çështja është si ta menaxhojmë këtë fakt. Më thënë, pak a shumë, kjo ishte ideja, që do bëhet, do bëhet. Atë unë vazhdoj përsëri të ngulkom në ato që sigurisht edhe vajzat 5 vjeçë në kohën tonë, kur mamaja shkonte në punë, hapnin dollapin, merrin fustanet e saj, janë gjëra që ne kemi bërë dhe kemi bërë në forma të tjera. Çështja është që një pjesë ka mundësi, dhe është një pjesë e vogël që ka mundësi t'ia plotësoj këto dëshira vajzës, t'i luaj flokët, t'i bëj tualet, por është një pjesë tjetër e cila mendon për nevojat elementare, mendon që vajzës mos i mungojnë librat, vajzës mos i mungojë edukimi aty ku ajo çalon, edhe kjo pjesa tjetër nuk i intereson shumë dhe kur këto shkojnë në shkollë dhe përballen me këtë pjesë që është një përqindje shumë të vogël, duhet ta pranojmë, nuk është përqindje të madhe, atëherë prindët vjen përballë presioneve që dhe ekonomikisht nuk mund t'i përballojnë dot fëmijët kaq të vegjël, që ndërkohë që mendojnë për shkollimin e tyre me kërkesa kaq të larta. Ne këtu të jemi realist, ky është niveli ekonomik shqiptar. Dhe besoj ju e keni parë sa është përqindja këtyre vajzave që kanë këtë luks, këtë mundësi dhe të vinë në salon, të bëjnë tualet dhe të vënë po kështu në shkollë, është një përqindje e vogël. Prandaj një kod etik në përshkolla. Do t'i sistemonte dhe sigurisht edhe këto do të gjenin ditën kur të bëni siç thoni ju tualet në për festa, kur të shkoni diku në një koncert, kur të ndiqni së bashku një aktivitet ku do të mund të ishte e kuptueshme. Por jo kohën kur krijoni dhe një diferencim të nivelit të jetesës në një kohë kur në përshkollat publike dhe klasat i kemi me një numër të madh nxënësish dhe siç ndihet vajza juaj e trusnuar që nuk i heq vetullat, sepse kështu kanë rënë dakord ti së bashku, por në një farë mënyrë ajo e dëgjon fjalën tuaj. Ajo e dëgjon, po asaj duke respektuar është, ajo ndonë mi dëgjoj dy. Sepse që ajo ngjan shumë bukur me vetullën ashtu siç e ka. Dhe do ta bëj. Ke shpjeguar ti mirë ke bër. Pritë nga 2 vjet. Jo, unë jam dakord me faktin e pikës, vetëm të shkollës. Për ta mbyllur eva këtë se jemi në fund. Unë dua të them vetëm kaq që në shkollat publike që janë 9 vjeçare, sepse ky problem vetëm për to u hap, duhet patjetër një njoftim dhe një informacion më tepër. Po, në lidhje me gënimin, në lidhje me të trajtuarin, sepse kur vajza shkon, adoleshentja, shkon në gjimnaz, tashmë ajo është formuar. Në këtë pjesë të grimohesh dhe nuk është mëkat, nuk është asnjë gjë e keqe, vetëm thjesht të kurohesh për veten e saj në mënyrë më të thjeshtë dhe më të bukur. E kishim fjalën për vajzat e vogla. Për të voglat e gjithë. Të voglat e gjithë. Faleminderit shumë që ishit me mua në studio sot. Shpresoj që 2-3 mesazhe pse jo, t'ia vini sjellë edhe mua filmave që i kanë nga fëmijët në këtë moshë. E ndërkohë unë i përshëndes këtu, mbrëmje të bukur shihemi nesër në 4 gjysmë. Ju kapshim.